rëndësishme ose disa më saktë, në qendër të bisedës do të jetë ndarja e re administrativo-territoriale e Shqipërisë, por njëkohësisht do të flasim edhe për tryezat dhe reformat e tjera, sigurisht në vend, dhe tryezat e Partisë Demokratike. Për këtë sonte kam kënaqësinë të kem të ftuar këtu në studio deputetin e Partisë Demokratike, zotin Gerti Bogdani. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Zoti Bogdani, dje u mbyll edhe sesioni parlamentar dhe u miratua gjithashtu edhe reforma e re administrativo-territoriale me ndarjen e re të Shqipërisë. Kjo ndarje e re nuk mori as opinionin dhe as votat e opozitës, ose paktën të Partisë Demokratike. Keni të sakt të opozitës, por nuk ishte si ta merrte, sepse opozita kishte bërë shumë të qartë që në fillim, që është kjo ishte një reformë që duhet kishte konsensusin e gjitha palëve, dhe duhet kishte dakordsinë e gjitha palëve. Gjë që nuk u dha asnjëherë nga kryeministri Rama, nga kjo majorancë, duke qenë që kanë numrat në parlament dhe përdorën këtë arrogancë të numrat në parlament për mos të bërë një reformë të qëndësishme territoriale me konsensusin e gjithat palëve në të mirën e qytetarëve shqiptarë. Kështu nuk ka se si të kishte votat e opozitës dje në parlament. Në gjitha në të majoranca ka bërë shpesh herë thirje që ju të bëshit pjesë e kësaj reforme. Thirja e majorancës është, ka qenë gjithmonë në kuadrin e thirjeve fasad apo nismave fasad që bën si majorancë, sepse në thelb nuk e kërkonte një gjë të tillë. Nëse do të kishte një konsensus, ka qenë shumë e qartë, siç është bërë herë tjetër dhe siç ka qenë tradita parlamentare shqiptare dhe tradita e politikës shqiptare këto 23 vite të fundit, me të mirat dhe të këqijat e veta. 23 vite kanë pasur raste dhe çaste shumë të rëndësishme për Shqipërinë dhe shqiptarët. Në këtë rast ka pasur gjithmonë një konsensus. Dhe konsensusi në këtë rast garantoi duke dhënë të drejtën e vetës opozitës. Gjë që majoranca e toleronte, do të thoja unë, për në komision, por jo në parlament, sepse vetë kryeministri është shprehur, ne kemi numrat dhe nuk ju pyesim. Pra për çfarë duhej pjesëmarrja e opozitës, në qoftë se kryeministri do të përdorte forcën e kartonit për të mos marr opinionin e opozitës dhe për të bërë në fund fare atë që donte apo atë që pazaret e tij do ta detyronin bënte, siç ndodhi dje në parlament. Ju kërkuat që në fillim garanci për konsensus, por asnjëherë nuk dolët me një version tuaj për këtë ndarje. Sepse nuk ishim pjesë e tryezës së diskutimit. Në çështë do kishim qenë pjesë e tryezës së diskutimit, ne do kishim parashtruar pa diskutim alternativat tona, ku kryesorja është ajo që kemi theksuar shpeshherë, që nuk duhet bërë fjalë thjesht për një ndarje territoriale dhe thjesht për disa vija në hartë, thjesht për disa kufi që lëvizin dhe disa njolla që ndryshojnë në hartën e Shqipërisë, por duhet parë më në thelb, duhet parë më në mënyrën që ti shërbej qytetarëve shqiptar më mirë. Dhe kjo është në radhë parë duke filluar nga decentralizimi. Nuk mund të ketë një reformë administrative pa folur më parë për decentralizimin e kompetencave, pa fuqizimin e pushtetit vendor. Vijat dhe vizatimet në hartë janë gjë e fundit që duhen bërë. Patjetër aty do kishte opinionin e opozitës se si mund të mendojë një ndarje e tillë, sepse kam përshtypjen që ndarja është realisht e padrejtë. Protestat në zona të ndryshme të Shqipërisë, nga jugu në veri dhe nga lindja në Perëndim tregojnë që banorët dhe qytetarët shqiptarë nuk janë as ata të kënaqur me këtë ndarje, pra nuk është më çështje politike mes Partisë Socialiste LSI-s, pra majorancës dhe Partisë Demokratike, pra majorancës dhe opozitës. Por është dhe çështje e qytetarëve shqiptarë. Nuk mund t'i kërkosh që të udhtojnë më shumë se 20, 30, 40 kilometra për të lëvizur nga zonat ku janë dhe për të shkuar në një qendër, në një bashki të re, ku mund mos mbarojnë as punë, pra duke shpenzuar kohën, duke shpenzuar për rrugën dhe duke pasur pikpyetjen e mos mbarimit të punës. Pra kjo i dëmton qytetarët shqiptar në tërsi. Dhe pjesa tjetër për mendimin tim që është një gjë e ulët është vetë ndarja dhe forma se si është bërë harta. Pra pazaret me cilën harta ndryshoi ditën e fundit. Fund fare nuk është një reformë e qëndësishme administrative, por është një reformë pazaresh politike të kryeministit dhe kryetarit kuvendit, pra kësaj majorancë. Këtë në fakt e ka thënë edhe kryetari i Partisë Demokratike në një dalje publike, zoti Basha, e cilësoi dhe e theksoi që kjo reformë i shërben disa forcave të errëta politike. Çfarë janë të forcat të errëta politike? Dhe çfarë do të kishit propozuar ju më tepër për një reformë territoriale administrative më të gjithanshme sipas opinionit të Partisë Demokratike apo të opozitës? Siç e thash, ne do të kishim propozuar në radhë parë më shumë decentralizim, pra më shumë pushtet në qeverisjen lokale, sepse kryetarët e bashkive dhe të komunave janë ata që janë më pranë komuniteteve, nuk është pushteti qendror.
duke pasur parasysh kompetencat që në kontrolin e territorit, por mbi të gjitha në shpërndarjen e buxhetit dhe në rolin e investimeve. Qeveria qendrore është shumë larg qytetarëve kur krahasohet me pushtetin lokal, me bashkitë apo komunat. Kështu që decentralizimi duhet të ishte shumë i rëndësishëm. Nuk ka se si të ndodhte një decentralizim, sepse zoti Rama sot kryebashkiak i Shqipërisë, por dje kryebashkiak i Tiranës, një gjë të tillë nuk e bëri asnjëherë në Tiranë me njësitë bashkiake të Tiranës. Pra nuk kishte se si të rezononte me të kjo gjë. Ndërsa për sa i përket deklaratës së zotit Basha për çështjen e pazarit, është shumë e qartë. Kjo u pa nga vota e javës kaluar, ku disa deputet të Partisë Socialiste shkuan të drekonin dhe jo të votonin në parlament, dhe si rjedhoi, detyruan kryeministin të hyjë pazarit për reformën territoriale dhe për votën e pazarit, janë kam përshtypjen shumë të qarta për qytetarët shqiptar, më pas kanë qenë ato me forcë me deputet të tjerë të marrë hua nga opozita në këtë rast, janë deputetët e Partisë për Drejtësi dhe Unitet, Partisë Çame praktikisht, që janë gënjur me disa thrime. Për më tepër, duke i bërë një dëm të madh shumë të madh shqiptarëve në tërësi dhe Çamëve pse jo në veçanti, sepse u bë shumë zhurmë për Himarën. Ndërkohë askush nuk foli për dy bashkit shumë të mëdha minoritare që krijohen në jug të Shqipërisë, atë të Livadhjas apo të Finiqit, siç ndruan emrin në fund, pavarësisht se emri nuk bën asnjë nuk ka asnjë vlerë në këtë rast, dhe bashkisë së Dropullit, që janë apo dhe bashkisë Pusnets në malin në kufi me Maqedoninë, që është praktikisht një bashki maqedonse. Këto janë dëmet e mëdha që i bëhen Shqipërisë, përtej politikës dhe përtej debate politike dhe luftës politike, majorancë, opozitë, e majtë, e djathtë, ku harta është bërë qartazi për qëllime elektorale, merë disa zona të majta, vendosi bashkë që të konsolidohet vota e majtë në ato zona. Kjo nuk është në të mirë qytetarëve shqiptarë, kjo është në të mirë të Partisë Socialiste apo LSI-së në këtë rast. Por duke i bërë dëmin e madh qytetarëve shqiptarë me këto komuna minoritare, ku gjithë zhurma që u bë për Himarën, ku deputetët e parlamentit shqiptar shkojnë i japin llogari deputetëve të parlamentit grek, siç ishte rasti i zotit Kokdhima me deputetin shqiptar të transformuar, deformuar në deputet grek, zotin Piro Dhima apo Dimas, nuk e di si e ka sot, duke i dhënë llogari. Ndërkohë që kjo është një gjë çështje totalisht shqiptare, një çështje totalisht kombëtare, pra një çështje që nuk ka të bëjë fare me fqinjet apo me fqinësinë e mirë. Megjithatë, zhurma e Himarës kanë përshtypjen që errësoi këtë çështjen e dy bashkive të tjera, atë të Livadhjas dhe të Dropullit. Kështu që në tërësi kjo reformë territoriale është në dëm të shqiptarëve, është në dëm të konsensusit politik dhe mbërvajtjes frymës politike në Shqipëri, sepse është bërë e njëanshme, nuk është bërë me vota e qytetarëve shqiptarë, por është bërë me vota pazarësh për të garantuar 84 vota që i duheshin zotit Rama në parlament, diku pazare brenda për brenda Partisë Socialiste, diku pazare jashtë grupit Partisë Socialiste, dhe unë shpresoj dhe kam besimin e plotë që institucionet që garantojnë pavarësinë dhe kushtetutën e Shqipërisë do të ndërhyjnë, ashtu si kurse ta zoti Basha që sot i bëri thirrje, dhe këtu kam përshtymin në nënkuptohet Presidenti i Republikës dhe Gjykata Kushtetuese, sepse në fund fare është dhe një reformë që është në kundërshtim me kushtetutën e Shqipërisë. Në fakt, zoti Basha kërkoi sot rrëzimin. Do ta kërkoni ju si Parti Demokratike rrëzimin në kushtetuese dhe presidenti natyrisht të kësaj reforme, dhe më tej, a do ta njihni reformën territoriale, sepse vitin e ardhshëm janë zgjedhjet lokale? E tha sot zoti Basha, dhe kam përshtypjen që është opinioni i çdo antari, jo thjesht deputetit Partisë Demokratike, që kjo reformë territoriale e kaluar dje në parlamentin e Shqipërisë, që nuk është një reformë territoriale për shqiptarët, por është një reformë territoriale për pazaret e kryeministit Rama dhe kryetarit të kuvendit zotit Meta, nuk do të njihet nga Partia Demokratike dhe në mënyrë absolute nuk do ta njohim për zgjedhjet e ardhshme. Okej. Okay. Ashtu siç e përmendët edhe pak më parë, PBDN-ja dha votat e saj në këtë reformë, në miratimin e kësaj reforme administrativo-territoriale. A mund të flitet për një përçarje të opozitës në këto momente? Vota që nuk dha zoti Dule nuk besoj se ka të bëjë me përçarje të... Po flisni për majorancën, përçarjet majorancës. Jo, edhe përçarjet të opozitës. Edhe të majorancës me PDU, natyrisht. Çështjen e PDU se kam përshtypjen që mbulova, thashë është një çështje pazaresh, është një çështje e pastër pazarësh, por është një çështje që dëmton jo opozitën, dëmton partinë që ata drejtojnë dhe interesat e qytetarëve që ata duhet përfaqësojnë, këtë rast qytetarëve çam të Shqipërisë, sepse siç e thash,
duke u bërë pjesë e kësaj reforme territoriale, kanë dhënë përveç Himarës, kanë dhënë dy bashki shumë të mëdha minoritare greke në jug të Shqipërisë, gjë që nuk do të ishin tilla. Dhe po të shikoni hartën, dhe besoj harta duhet të jetë sot publike për qytetarët shqiptar, në qëse bashkia e Sarandës është në hartë sa një pik ujë, bashkia e Livadhjas është shumë fish i saj, bashkia e Dropullit është akoma dhe më shumë fish tjetër. Pra Saranda minimizohet, ndërkohë që rriten këto komunat të tashmët minoritetit grek si pas kryeministit Rama. Kështu që çamën të rast kanë trahtuar vetë çamët, por dhe pjesën tjetër të Shqipërisë. Ndërsa për sa i përket votës së zotit Dule, nuk besoj që ka është një përçarje majorancës, siç e thash, e gjithë çështja e bashkisë Himarës për mendimin tim ishte një zhurmë për të mbuluar këto ndryshime të tjera, pra ishte një kal troje grek për të mbuluar këto ndryshime të tjera. Ndrojmë temën, kalojmë nga reforma territoriale në një temë tjetër. Publiku është njohur me disa tryeza që opozita në fakt ka organizuar për çështje kyçe, që sigurisht publiku dhe votuesit indien, flasim për shëndetësin, që është një çështje shumë e rëndësishme, reformat në pensione, rendi dhe siguria. Qëllimi i të gjitha këtyre tryezave? Qëllimi i tryezave është në radhë parë për të ballafaquar punën e qeverisë në këto fusha, ose mungesën e punës qeverisë në këto fusha, dhe në radhë dytë për shpalosur ide dhe alternativa që Partia Demokratike ka dhe për dhënë sugjerime që Partia Demokratike ka nëpërmjet ekspertëve të ndryshëm që kanë qenë pjesëmarrës në këto tryeza, qoftë vendas apo dhe të huaj. Shumë e rëndësishme për të bërë një ballafaqim sepse kanë përshtyrën sot qytetarët shqiptar kush u thon jashtë Tiranës nëpër rrugët e ndërtuara nga Partia Demokratike, por të reklamuara nga Zoti Rama si të rritura në cilësinë dhe në sigurinë rrugore, po kush u thon në këtë rrugë dhe autostrada, apo kush u thon në qytet Tiranës, shikon një set reklamash nga qeveria për rreth 300 ditësh të qeverisjes, që duhet të thënë që është një set reklamash që paguhen me paratë tua, me paratë e mia, me paratë e çdo qytetari shqiptar për të reklamuar diçka që nuk ekziston. 300 ditë reformë në shëndetësi, nuk e di se ku është reforma e shëndetësisë. Vetë kryeministri Rama nuk përdor spitalet shqiptare, shkon jashtë shtetit për të marrë shërbimet e nevojshme. Flitet për reformë në arsim. Reforma e arsimit kanë përshtypjen kanë gjallë shumë debat dhe kanë përshtypjen do të jetë e mbërë me kaq nxitim, do të krijojë shumë probleme në hapjen e vitit të ri shkollor. Sot shtypi i shkuar fliste për 12.000 kuota më pak të studentëve, për studentët shqiptarë, për shqiptarët që duan të vazhdojnë shkollën e lartë. Nga ana tjetër, bonusi për familjet në nevojë i heq të drejtën shumë të rinjve të tjerë të cilët kanë mundësinë dhe kanë aftësinë për të vazhduar shkollën e lartë. Sheh reklama për 300 ditëshin për rritjen e sigurisë rrugore, ku Zoti Rama nuk ka hedhur asnjë kovë asfalt ende në asnjë rrugë të Shqipërisë. Sheh reklama për 300 ditëshin e arritjeve në bujqësi, ku e vetëm gjë që vazhdojnë të aplikohen njëta skema që kanë qenë aplikuar nga qeverisja Berisha, nuk ka asgjë të re. She reklama 300 ditë, nuk e di për integrimin e Shqipërisë në Europë, që nuk është një merit e Zotit Rama. Zoti Rama është ai që e bllokoi për 3 vite me radhë, është një merit e gjithë qytetarëve shqiptar, por mbi të gjitha të qeverisë kaluar shqiptare, por she pra reklama të tilla, she reklama për rritjen e rendit dhe të sigurisë, ndërkohë që të gjithë jemi koshend që ishte një periudhë që lajmet për shpërthimet e territorit ishin përditshme në mediat shqiptare dhe në shtëpitë shqiptare nëpërmjet mediave. Pra janë para të harxuara kot, para që duhet mund të ishin shpenzuar për të bërë diçka më të mirë për qytetarët shqiptar dhe janë pjesë e një fasade për të mbuluar 300 ditë të humbura kot, do të thoya unë, nga historia e Shqipërisë ose historia e zhvillimit të Shqipërisë, sepse janë 300 ditë në vend numro, në mos 300 ditë ku janë bërë hapa brapa, sepse rritja ekonomike është më e keqe, të ardhurat nga tatimet dhe doganat janë shumë të ulta se ç'ishin më parë, situata ekonomike e çdo familje shqiptare është shumë e rënduar, situata e biznesit shqiptar është më e rënduar, QKR-ja deklaronte para një jave që brenda një muaji janë mbyllur 100 biznese ekzistuese, dhe situata e rendit të sigurisë për qytetarët shqiptar është shumë e rënduar. Dhe nuk mund të mbulohet me këto 300 reklamat të 300 ditëshit.
Për këtë kemi bërë tryezat e rumbullakta, për këto çështje të rëndësishme, për thënë alternativat tona dhe opinionin tonë si Parti Demokratike dhe për të treguar qytetarëve shqiptar që pavarësisht se ne jemi në opozitë, ne mendojmë se si do të ishte si mund të qeverisë më mirë Shqipëria për të mirë qytetarëve shqiptar. Dhe në këtë mënyrë duke sugjeruar qeverisë apo atyre që kanë dëshirë të dëgjojnë dhe kanë sy të shohin se cilat janë metodat më të mira, duke qenë që vetë nuk kanë ideja apo nuk din të mirë qeverisin. Mendoni se do të merren parasysh idetë e opozitës nga majoranca? Duke pasur parasysh se me çfarë majorancë kemi të bëjmë, kam përshtypjen që jo, dhe kjo është fatkeqësia e Shqipërisë të paktën për këtë katër vjeçar qeverisës. E pam këto 300 ditë fundit që është një majorancë dhe një qeveri që nuk ka ide konkrete, nuk bën punë konkrete përveç selfieve dhe fotove në Twitter apo lëvizjeve lart e poshtë brenda dhe jashtë Shqipërisë. Në thelb nuk ka një punë konkrete, nuk ka lënë diçka konkrete këto 300 ditë fundit. Nuk mund të vazhdojmë pas 300 ditësh, pra praktikisht një vit e qeverisje, të dëgjojmë që ne kemi në plan të hartojmë, ne kemi në plan të bëjmë, ne kemi në plan të shikojmë, ne kemi në plan të implementojmë. Koha e planit është kur je në opozitë. Planifikon se çfarë do bësh kur je në qeverisje. Dhe kjo qeveri kishte 300 ditë për të filluar të punoj, jo për të planifikuar. Është ende në fazën e planifikimit, por kam përshtypjen që kjo ka të bëjë me paaftësinë për qeverisur dhe mungesën e një vizioni konkret. Megjithatë, një majorancë e fortë duhet të ketë dhe një opozitë shumë të fortë. Patjetër, Partia Demokratike është në fazat e riorganizimit të saj, pra në fazat e riforcimit të saj, dhe është e domosdoshme pa diskutim që për të mirën e Shqipërisë një majorancë me numra kaq të mëdhenj në parlament ketë një opozitë fortë. Partia Demokratike e ka treguar gjatë historisë saj që është ditë jetë një opozitë fortë dhe do të jetë një opozitë fortë. Të qëndrojmë pak të reforma në pensione. A ishte një reformë që kërkon të urgjencë, le themi, dhe kujdes për të mos e lënë skemën që të dështojë. Dhe ju a e dini që duhet një skemë re për këtë reformë? Kjo ka vend për debat. Skemat gjithmonë ndryshohen, gjithmonë përmisohen, por për çështje të tilla të rëndësishme, siç është skema e pensione, do një debat dhe diskutim shumë të gjerë, do një gjithëpërfshirje. Nuk është diçka që duhet bërë me kaq nxitim, sepse nuk është diçka që jep impaktet sot për nesër, por jep impaktet sot për pas shumë viteve. Dhe në këtë aspekt është diçka që nuk duhet bërë nxitim dhe nuk duhet bërë thjesht për formë, por më shumë për mbajtje. Për shembull, kjo skemë ka për mendimin tim dy ngërçe shumë të mëdha që janë dhe diskriminuese në një farë mënyrë. Është rritja e moshës pensionit për gratë, që Partia Demokratike nuk do të kishin asnjëherë dakord dhe nuk e ka bërë asnjëherë gjatë qeverisjes së saj, dhe një tjetër që është akoma më e rëndësishme për ato që janë nëna të reja e dinë shumë mirë, ulja e përfitimeve të lejes lindjes, që është një gjë shumë e rëndë. Dhe tregon që nuk është bërë duke pasur qytetarin në fokus si reformë, por është bërë duke u nxituar, është bërë duke bërë propagandë, është bërë për të thënë që e bëm një reformë, po se cilat janë efektet e kësaj reforme, se e ndikon jetën e qytetarëve shqiptar kjo reformë, askush nuk merr përgjegjësi. Personat për kadrës nuk e marrin këtë përgjegjësi, apo heqja e muajve të shkollës, përsëri flasim për gratë, muajt e universitetit, 4 vite të universitetit më parë futeshin në vjetërsinë e punës, në formë lehtësimit. Kjo reformë e heq. Pra është shumë diskriminuese kur bëhet fjalë për balancën mes gjinive. Dhe kjo vjen pikërisht sepse është ajo që është e rëndësishme kam përshtypjen për këtë qeveri, mbetet forma, por jo për mbajtje. Mbetet mënyra e prezantimit, fasada, por jo ajo çfarë ka në thelb brenda. Dhe ata që e vuajnë fund fare janë qytetarët shqiptar. Nuk janë ata që e bëjnë sot, sepse janë të rinë në mosh, por janë prindrit e tyre, janë prindrit tan, janë qytetarët shqiptar në vitet që vijnë. Dhe efekte do t'i ketë shumë të ndaja. Dhe ka ulje pensionesh, ndryshe nga ato që Partia Demokratike gjatë qeverisë së saj ka bërë. Ne jemi munduar gjithmonë t'i rrisim pensionet, do të çojmë një farë barazie mes pensionit në fshat, rritjes më të madhe të pensionit në fshat dhe rritjes pak më të ulët të pensionit në qytet për të mbyllur atë diferencë që ka, dhe pa diskutim një respektim më të madh të gjinisë femërore.
Jo në këtë rast për çështje mosbarazie, po për çështje diskriminimi pozitiv, sepse është e rëndësishme dhe domosdoshme. Zoti Bogdani, ju thatë që është përdorur propaganda. Propaganda është natyrisht një mjet shumë I fortë komunikimi. Mendoni se qytetarët shqiptarë kanë kuptuar reformën e pensioneve? Kam përshtypjen që nuk e kanë kuptuar, sepse ndryshe do të kishin reaguar më fort, siç kanë reaguar disa shtresa që përfaqësojnë personat me aftësi të kufizuara, që janë prekur në mënyrë të drejtë për drejtë. Reagimi I tyre ka qenë shumë I fort, dhe kam përshtypjen që reagimi I qytetarëve shqiptarë do të vinë në momentin ku të marrin më pak lek në fund muajit në pensionin që u takon. Kemi dhe reformën në drejtësi. Drejtësia është një çështje shumë delikate shqiptare. Gjithmonë drejtësia ka qenë pikë e dobët. Reforma në drejtësi në sesionin e ardhshëm parlamentar. Do të keni një propozim tuaj, ju si opozitë, për këtë reformë? Në radh parë, për të vazhduar reformën në drejtësi, duhet të ketë një kthim mbrapa të ligjit që zoti Rama do të kalojë për Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Ne pa diskutim do të kemi propozimet tona. Reforma në drejtësi përsëri nuk mund të jetë e njëanshme, duhet të jetë shumë paqe, duhet të ketë një konsensus shumë të gjerë dhe në fund ditës, mbas 23 vite, politikanët shqiptarë duhet bien një herë mirë dakord që duhet ta reformojnë sistemin e drejtësisë shqiptar, ta bëjnë drejtësinë më shumë funksion të qytetarëve shqiptar. Dhe jo kur u intereson ta shajnë dhe kur u intereson ta mbrojnë. Jo kur janë të pandehur ta mbrojnë dhe jo kur janë në pozitë ta shajnë. Është shumë e rëndësishme sepse në sistemin e drejtësisë vuajnë çdo qytetar shqiptar dhe mbi të gjitha qytetari më I thjeshtë shqiptar. Politikanët, ata që kanë mundësinë për ta ndryshuar sistemin dhe për ta reformuar sistemin e drejtësisë, nuk kanë vuajtur asnjëherë nga drejtësia, ma dje kanë dalë të fituar nga ky sistem që është. Megjithatë, unë do të thoja një gjë që jo I gjithë sistemi është I prishur dhe I korruptuar, por duhet një strukturë shumë e mirë për të pasur një kontroll shumë të mirë dhe për të pasur një mjet inspektimit të sistemit gjyqësor dhe më të fortë dhe më rigoroz, sepse jo të gjithë gjyqtarët janë të korruptuar, ka një pjesë që janë, si në çdo fushë të jetës, ka një pjesë që e bëjnë punën e tyre shumë mirë dhe e bëjnë punën e tyre me përkushtim, dhe ka një pjesë njerëzit që e bëjnë punën e tyre me dredhi dhe e bëjnë për përfitime personale. Këtë gjë duhet të sjellë reforma e re, pra duhet të bëjë eliminimin e kësaj të dytës, në mënyrë që sistemi të jetë sa më I drejtë. Por që kjo të ndodhi, duhet të ketë një konsensus të gjitha palëve. Që jo njëra palë ta bëjë për interes të vetë dhe pala tjetër të thotë ta shaj, ta gjuaj me gurë një gjë tillë, por duhet ulën të gjithë në tavolinë me një vullnet të mirë për ta ndryshuar në të mirë qytetarëve shqiptarë. Dhe kështu siç ka nisur, kam përshtypjen që nuk është në rrugën e durë, sepse qoftë se majoranca do të vazhdojë me vetën, është për të bërë përsëri gjuajti shtrigash dhe për të futur nën kontroll dhe një pushtet që nuk duhet jetë pushteti I ekzekutivit, pushteti I majorancës qeverise. Pushteti gjyqësor duhet jetë një pushtet I pavarur që të bëjë balancën e pushteteve në Shqipëri. Në qoftë se nuk do ketë një konsensus të përgjithshëm, atëherë nuk mund të ketë një reformë reale në drejtësi, pavarësisht fasadës, zhurmës, kakofonisë që bën njëra palë apo tjetër, në këtë rast kryeministri më shumë se të tjerët. Partia Demokratike do të ketë opinionet e veta, do të ketë sugjerimet e veta. Një pjesë tyre, zoti Basha, I ka shpalosur mbledhjen e fundit të grupit parlamentar të Partisë Demokratike javën e kaluar, por pa diskutim që në qoftë se do të ketë një frym bashkëpunimit dhe konsensusit dhe të ulemi gjithë bashkë në tavolinë për ta diskutuar dhe reformuar sistemin e drejtësisë, pa diskutim që Partia Demokratike do ketë sugjerimet e veta, por kam frikë se edhe njëherë kjo e zotit Rama është një mënyrë për thjesht për të uzurpuar një pushtet më shumë që nuk e ka. O, ju do ta keni vullnetin e mirë për konsensus. Ne kemi vullnetin e mirë për të ndryshuar çdo gjë që është në të mirë të qytetarëve shqiptarë. Dhe në këtë rast, përmirësimi I sistemit të drejtësisë në vend është në të mirë të qytetarëve shqiptarë dhe ne pa diskutim që kemi këtë vullnet. Së fundi, çështja e çezit. Mendoni se ishte zgjedhja e duhur mbyllja e marrëveshjes që bëri qeveria me kompaninë Çez, apo arbitrazhi, mendoni, ashtu si deklaroi dhe zoti Basha, që arbitrazhi do të kishte qenë zgjedhja më e mirë, do me thënë mbi 3 miliard dolar nuk janë pak. Ishte një zgjedhje e gabuar dhe janë 100 milion euro më pak nga buxheti I shtetit, nga legët e taksa paguese shqiptarë. Dhe duke folur për këto shifrat e ekonomisë shqiptare, më kujtohet të rikthejmë në njërë ke ato reklamat e 300 ditëshit, ku flitet 300 ditë rritje ekonomike, kam përshtypjen në 300 ditë u thjesht u rrit borxhi me 300 milion euro më shumë. Pra,
nga sot, krahasuar me 300 ditë më parë, qytetarët shqiptar paguajnë një borx shumë të madh që kjo qeveri e thelloi vetëm në 300 ditë, duke marrë 330 milion euro nga fondi monetar dhe mbar nga botërore. Pra janë para më shumë që rëndojnë borxhin e çdo qytetari shqiptar, se në fund fare borxhin e shtetit dhe të qeverisë e ndajmë të gjithë bashk pak nga pak. Dhe 100 milion euro në përçezin në një marrëveshje të dyshim, do të thoja unë, janë thjesht para më shumë që paguajnë shqiptarët për një kompani që vetëm i dëmtoi shqiptarët. Që në këtë rast kam përshtypjen arbitrazhi do të ishte zgjedhja më e mirë, sepse në mënyrë absolute shteti shqiptar nuk do të paguante një dëm për 100 milion eurosh, përkundrazi mund të kishte shansin për të marrë një dëm shpërblim nga kompania çeka. Zoti Bogdani, unë ju falenderoj shumë që ishit i pranishëm sot në studion tonë. Faleminderit juve për ftesën. Nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion qendror të lajmeve. Për më tepër informacione natyrisht ju kujtojmë që mund të klikoni në faqen tonë të internetit orenews.tv. Bashkëndajmë këtu, natën e mirë.